Një qershori, fest e bukur, kështu ka qenë ajo kënga për fëmijë. Edhe ne sot do të ndalemi pak aty për t'i kujtuar, po me këngë, me valle, me muzikë, ashtu siç kërkon festa. Kemi në fakt në këtë moment në lidhje live Denis Alleshin, balerinën, e cila ka edhe nxënësit aty nga pas. Gëzuar një qershori një herë. Gëzuar. Se besoj që nuk është vetëm për fëmijët, por është edhe për mësuesit edhe për prindrit në një farë forme, se ata merren gjatë gjithkohës. Oh, dua të undurat pra. Ne ndiem. Të gjithë kemi pak atë pjesën e fëmijës brenda. Përshëndetje një herë ju në studio. Përshëndetje. Po, një qershor kemi të gjithë. Një qershor kemi të gjithë pra brenda vetes tonë. Por kjo fest sot i takon këtyre fëmijëve të vegjël. Mund t'i thuash gëzuar nga ana jon, ti thua se ata nuk na dëgjojnë vetëm ti ke kufjet gëzuar. Bëni gëzuar. Gëzuar. Ja, ja, ja. Gëzuar. Denisa, çfarë moshe janë? Jemi pak në rrezet e diellit. Fëmijët sot që performojnë janë nga mosha 3 vjeç, 4, 5, 6. Okej. Pra është një grup moshe vogël, kemi zgjedhur një muzikë me për moshën e tyre që kanë flet për një qeshorin dhe duke bërë një koreografi për moshën e tyre gjithsesi. Është e vështirë, ndalemi pak bashkë, është e vështirë të merresh me fëmijë kaq të vegjël, tre se kërkojnë besoj një dedikim të veçantë. Patjetër që po, kjo është grup mosha më e vështirë, po që eksperienca e këtyre viteve më ka bërë që të jem pak më t'ia dal situatën te grup mosh, po që të përshtatemi. Po që dopat, unë mendoj që kur ti zgjedh të bësh një profesion, duhet ta duash atë, dhe unë e dua këtë profesion dhe patjetër që e bëj me shumë kënaqësi. Edhe nuk lodhem. Kemi ne kaq shumë talente, Denisa. Kemi talente, pra e sheh dot që tek një fëmijë i vogël që është goxha i talentuar dhe nesër pas nesër mund të jetë në skena të mëdha. Po, patjetër që po, fëmijët të paktën neve që jemi të profesionit, që kemi mbaruar, unë kam mbaruar një shkollë baleti, kam qenë mësuese në shkollë baleti dhe e nuanc direkt e kush një fëmijë ka vërtet ato dhënat për të bërë një balerin profesionist, flasim gjithmonë për pjesën e klasike, sepse moderne mund ta kërcej kushdo. Dhe në momentin që unë nuanc një fëmijë mund ta ketë këtë lloj prirje, patjetër që i drejtoj prindit drejt shkollës së baletit, sepse ne kemi vetëm një shkollë baleti koreografike në gjithë Shqipërinë, dhe që ato janë profesorët nga më të zgjedhurit edhe pse jo duhet jem patjetër pjesë e kësaj shkolle për të ecur në skenat e mëdha të botës. Përveç talentit që përmendi Flori, po vetëm në për studio baletit. Po prindrit si reagojnë? Kanë dëshirë ata që fëmijët angazhohen, pra qoftë në kërcim, në art, në këngë, në gjini të ndryshme të artit, ti përfshin pra fëmijët? Patjetër që po, kam përshtypjen që këto vitet e fundit për prindit është pak problem kjo pjesa e internetit, televizionit, YouTube-it, dhe duke dashur t'i largojnë nga kjo pjesë, kanë zgjedhur shumë pjesën e kurseve. Dhe është futur në mas pjesa e ndjekjes së kurseve nga prindit dhe patjetër që prindrit shqiptar janë shumë më të etur për kurse baleti, noti, piano, këngë. Unë mendoj gjithmonë që nuk duhet t'i egzagjerojmë shumë, maksimumi një fëmijë duhet të ketë dy kurse, jo më shumë sepse pastaj i nxjerr pak nga fokusi. Ç'orientohen. Dhe i të mbush i ç'orienton. Kështu që duhet të kenë po në masën e duhur gjithmonë, edhe në personat e duhur patjetër, profesionist. Jo, e rëndësishme është kjo, po me që jemi tek fëmijët, si e shohin ata një qershorin? Jam kurioz, kur merr gjatë gjithkohës e presin me zi, domethënë me padurim. Nuk i zënë gjumë, Flori nuk i zënë gjumë dhe të ma besosh që ditën që ne kemi thënë që do jemi të Shqipëria live, ato sot kanë ardhë të gjithë, nuk kanë fjetur me ato kostumet në dorë, kanë vrapuar, kanë ardhë një orë për para me prindrit, të pa durushëm për të dalë në televizor pa tjetë dhe për që shohen për të pritur dhurata, se të dhjetë që fëmijët të një të shohen për të dhurata dhe ato presin. Në njohin. Po pa tjetër që po, pa tjetër që po, sepse unë i bëj një parahyrje, për i themi atë kam të reguar të studio dhe i kam thënë që ne dëshkojmë, ditën e një gjeshojë dëshkojmë të kjo studio, po, studio të radhë do vitë e këneve, kështu që vetëm të kronika të ndryshojnë televizorin, prindrit ose t'i largojnë fëmijët, pastaj të këpjesa tjetër i letë knaqen duke që ndryuar me ne. Sot keni audiencën më të madhe, sepse keni gjyshre, gjyshet, halla, gjaja, tezet, i keni gjithë mrapa televizorit duke i pritur të shikojnë voglushën. Po, pa tjetër. Ok, super. Dhe qëfar keni zgjedhur për të interpretuar, si kënga po si muzik? Sot kemi zgjedhur një muzik për një qershorin, është një këngë shqip që fletë vetëm për një qershorin, kështu që fëmijët këndojnë, kërcejnë,
Në drojnë aty të ke mirë. Okej, unë them që të mos humbasim shumë kohë dhe të fillojmë dalë nga dalë të bëjmë i gati, se ne për këtë jemi këtu dhe më thëmë, për të shijuar bashkë me publikun. Atëherë unë po e lëshoj muzikën dhe fëmijët, po e lëshoj muzikën dhe ti jemi gati gjithë për të ndjekur fëmijët me performancën e tyre. Mrekulli, mrekulli, ndërkohë Denisa ne ti qëndron dhe në kufje, sido që ju përshëndesim shumë fort, ja të shohim pak performancën. Po, Jeria, qëndro po, Jeria, qëndro po. Po. Më thuaj. Wow, sa bukur. Tani, thuaj Denisa që ne po duar trokasim, se nuk na shojnë dot ata, po ne po duar trokasim. Trokasim nga sot. Veni me dorë, me dorë qitë. Po qeshë. Denisa, kush është më i vogli në mosh? Me vogla, Iria, Alea, të të voqë latja. Afroj një qik të flasi me to. Kemi Livin, edhe Livin që vogël. Janë minutë, 2 minutat e fundit. Që voqëkël. Ja, të gjithë voqëkla janë. Tani, Denisa, do t'i pyesë është pak. Do t'i pyesë është pak. Qëfar u ka dhuruar mami dhe babi për një qershorën? Qa ju ka dhuruar mami për një qershorën? Mama ka për një telefon lodër. Telefon lodër, me atë telefoni. Okej, po? Qa ka për mami dhurat? Monopatini ka bërë. Monopatini. Mua mami biciklet. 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 Mua mami urat më ka bërë. Që të ka bërë mami? E haroj. Tualetra. Tualetra. Letra. Tualetra. A, tualet. Shishi që të lyve të bëjt e bërë. Këtë më shumë ti mami na po babin. Mama ka se daja tualetra. Tualetra. Po ti. Shumë mirë. Nuk e di. Nuk e di, na marrë, nuk e di na koma. Nuk e di, s'ka problem, s'ka problem. Kur të këthejt? Ja, nuk e di. Kur të këthejt? Po të, në shkëto. Mama, në ka bërë një kukull. Një kukull? Një kukull. Një biciklet. Bravo, ala me duratash? Nuk e di. Nuk e di. Make-up. Make-up. Një kukull. Një kukull, një kukull e ka bërë. Denisa, po të gjithë. Po të mështë ta mërzite. Po. Po të.
Make-up-e. Make-up. Make-up. Urdhra. Se di akoma. Se di akoma, e ka pasaj surprizën. Po. Një lodër. Një lodër. Okej. Ajres. Asnjë gjë. Asnjë gjë në momentin po do e marrim pastaj. Po pra do ta marrim pastaj, do të kthehet. Make-up. Make-up. Edhe ti make-up. Asnjë gjë. Asnjë. Ja make-up. Shumica ka make-up. Ti pas ke gjithë make-up artist. Unë do hap një make-up artist studio dhe kemi më të qetë. Faleminderit shumë, ju përqafojmë shumë. Faleminderit edhe gëzuar. Gëzuar. Bëni me dorën ndi. Mirupafshim, gëzuar, gëzuar një qeshori. Gëzuar edhe. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar. Ah, sa të bukur. Edhe gëzuar në fakt gjithë fëmijëve që janë duke festuar ditën e sotme. Qofshi shëndoshë mirë në radhë të parë, të shëndetshëm, edhe të gëzuar, edhe të lumtur të gjithë ju. Do ta mbyllim. E mbyllim programin pas pak. Do festojmë edhe një qershorin. Po, jeni edicioni informativ, ne po ikim të festojmë pak një qershorin, takohemi nesër me. Kalofshi bukur. Ciao.